О мої щупні, Пользінга Пашковаса. О мої щупні, Емєра щупні, куштка чіт ме крюнгі, ти ке паскенні зоєран, бурате веут тьоршин нан, ке пас шумт мірай бегати, ме варзат букра, е ме дєлм трі, джа е вен шум, ара е баштіна, ме армт барда, ме пушкльтіна, ме бура трима, ме грат дліра, ти нër гjith shoqet ke ken maj mira. Kur kriste pushka, si me shkrep moti, zogu i shqiptari gjithmoni zoti ka ken për luft, e në luft ka dekun, e dhun mrapa, kur si metun. Kur ka lil besen, buri i shqipnis, i ka shti dridhen gjith rumelis, në luftat repta, gjithkun kara, me facet bardh, gjithmon ash da. Por, sot shqipni, pam thuj, si e, po si kur lisi, i rëzum për dhe, shkon bota sipri, me kam të shklet, e një fjal të amël, as kur s'ta flet. Si mal me bor, si fush me lule, ke pas qen veshun, sot, jeme të srule, e s'tka metun, as emën, as besë, veti ke prishun për faqet zes. Shqiptar, me vlazen jeni tu ju vra, nër 100 qeta jeni shpërnda. Ca thonë kam fe, ca thonë kam din, njeni jam turk, tjetri latin, do thonë jam grek, shkje disa tjerë, por jemi vlazen gjith mort mjerë. Prifnit e hoqt ju kan hutu, për me ju damun, me ju vërfnu. Vjen njëri huj e ju rinë votër, me ju turpnu me gru e me motër, e përsa pare që do të fitoni, besen e të parve gjithë haroni, baheni ropët e njërit huj, që nuk ka gjuhën dhe gjakun tuj. Qani ju shpata e ju dyfeqe, shqiptari uzu si zog në leqe, qani ju trima bashk me ne, se ra shqypnia me faqen dhe. E si ka metun as buk, as mish, as zjarm në votër, as drit, as pish, as gjak në faqe, as mer në shok, por ashtë rëzu e bamun trok. Mlidhun ju varsa, mlidhun ju gra, me ata syte bukur që dini me qa, eni dvajtojmë shqypnin e mjerë, që me të shkret, pa emën, pa merë. Kamet e vej, si gru pa burë, kamet si nanë, që s'pa djalë kurë. Kujt ja banë zemra, me elanë me dekë, këtë farë trimneshe, që sot ashtë mekë. Këtë nantë dashtun, a do të lamë, që njëri hujt të shklas me kamë? Nuk, nuk, këtë mare as kush se do, këtë faqet zes gjith kush e dro. Para se të hupet kështu shqypnia, me pushk ndor, le des trimnia. Qonju, shqyptar, prej gjumit, qonju, dë gjithë si vlazen një bes shtrëngonju, e mos shikoni kisha i gjamia, feja shqyptarit ashtë shqyptaria. Qysh prej tivari, derin preves, gjithkun lëshon dili, vap dhe rez, ashto ke jona, print na i kan lan, kush mos na i prekin, se desim tan, të desim si burët, që vdiqen motit, edhe mos marohna për para zotit.